Shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sa të nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme. Moti ka qenë me alternim me këllimësh dhe vrasirash të cilat u pasuan nga rreshtë shiu me intensitet të ulët kryesisht në orët e pasdites. Ndërsa era ka fryrë me drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare era ka fituar shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë shfaqjen në Adriatik dhe jon të jetë ullet i forcës 1 deri në 2 bal. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 2 deri 14 gradë Celsius, në zonat e ullëta nga 4 deri 19 gradë dhe në bregdet nga 7 deri 19 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së shtunë, Shqipëria parashikohet të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme në pjesën e parë të ditës, ndërsa në orët e pas ditës do të kemi rreshtje të dobta shiu në jug të këvendit, kryesisht në relievet malore. Mjegulla dhe mjegullina do të jenë prezente në orët e mëngjesit, ndërsa era do të vijojë të fryrë drejtim nga juglindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond dhe përgjatë vijës bregdetare era do të fitojë shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë shfaqjen në Adriatik dhe jon të jetë sërish i fortës 1 deri në 2 bal. Temperaturat parashikohen me rritje të lehtë në vlerat minimale dhe ato maksimale. Për sa i përket rajonit të Ballkanit, për ditën e nesërme ai do të ketë kushte atmosferike të qëndrueshme, moti parashikohet kryesisht me këllime dhe alternime mrasirash, të cilat heraherë do të pasohen nga rreshtë shiu me intensitet të ulët. Për sa i përket kontinentit evropian, ishujt britanik, Europa veriore dhe ajo juglindore do të ketë kushte atmosferike të paqëndrueshme si pasojë e aktivitetit të qendrave ciklonare që do të sjellin më të vranët rreshtë shiu me intensitet të ulët dhe lokalisht mesatar. Tu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshi.